Ju lutem, bashkohuni me mua për t'i dhënë një mirëseardhje të ngrohtë zonjës Fabiola Hysenbelliu. Mirëmbrëma të gjithëve. Është kënaqësi të jem sot këtu e rrethuar nga liderë vizionarë dhe inovatorë që kuptojnë se pasuritë e paluajtshme nuk kanë të bëjnë vetëm me struktura, por me forcimin e horizonteve urbane, ekonomive dhe të ardhmes. Sot jam krenare të theksoj një partneritet transformues mes Rionit Construction dhe Binghatti Real Estate. Një bashkëpunim që lidh Shqipërinë, Dubain dhe tregjet kryesore në mbarë Evropën. Një aleancë biznesi, një bashkëpunim strategjik i forcave plotësuese, ambicies së përbashkët dhe vizionit të fuqishëm për zhvillimin modern. Binghatti Real Estate njihet globalisht për shkëlqimin arkitektonik, gjuhën e saj të veçantë të dizajnit dhe përkushtimit të pakompromis ndaj cilësisë. Në Dubai, ata kanë realizuar vazhdimisht projekte ikonike, që ripërcaktojnë jetesën luksoze dhe vendosin standarde të reja për inovacionin. Ata nuk reagojnë thjesht ndaj trendeve të tregut. Ata i krijojnë ato. Erioni Konstruksion sjell ekspertizë të thellë rajonale, partneritet të forta lokale me një përkushtim të palëkundur ndaj zhvillimit të qëndrueshëm dhe të orientuar nga komuniteti në Shqipëri dhe në Evropë. Me një kuptim të thellë të tregjeve evropiane në zhvillim dhe peizazhit të investimeve, Erioni Konstruksion është konsoliduar dhe si një forcë e besueshme në realizimin e projekteve rezidenciale dhe komerciale me ndikim të lartë. Së bashku, po krijojmë një platformë të fuqishme zhvillimi që do të lidhi mjedisin dinamik dhe me rritje të lartë të Dubait, mundësinë në zgjerim në Shqipëri, potencialin strategjik të investimeve në mbarë Evropën. Në Shqipëri ne shohim potencial të jashtëzakonshëm për zhvillime transformuese, multifunksionale dhe rezidenciale që rrisin standardin dhe cilësinë dhe dizajnin. Në Dubai, ne harmonizohemi me inovacionin të klasit botëror dhe rrjedha globale kapitali. Në të gjithë Evropën synojmë të krijojmë zhvillime që ndërthurin stilin mesdhetar të jetesës, sofistikimin europian dhe tërheqjen ndërkombëtare për inovatorët. Ju faleminderit dhe le të ndërtojmë diçka të jashtëzakonshme së bashku. Faleminderit.